Teritori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me vranësira dhe reshje shiu që do të përshkojnë të gjithë teritorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Era do të fryn në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovic, 8-13 grad Celsius. Podujev, 8-13 grad. Skënderaj, 9-13 grad. Pej, 6-12 grad. Prishtin, 8-13 grad. Gjakov, 11-14 grad. Malishev, 10-13 grad. Gjilan, 6-12 grad. Ferizaj, 7-11 grad. Kaçanek, 8-12 grad. Prizren, 7-14 grad Celsius.